Qytetarët Durrësa kanë parë dekadë pas dekade rënien e shkëlqimit të shëtitores bregdetare Taulantja. Dikur deri në fundin e viteve 80, kjo shëtitore ishte një park arkeologjik ku monumentet e kulturës harmonizoheshin bukur me barin e njom, pishat e egra mesdhetare dhe panoramën e mrekullueshme. Sot, kjo shëtitore nuk është më ajo e dikurshmja, për vetë faktin se gjatë 12 viteve të fundit ajo i është nënshtruar vetëm investimeve kozmetike apo estetike, të cilat kërkojnë të japin një imazh të bukur dhe deri diku gënjeshtar, një shëtitoreje ku mungojnë stolat, hijet e pemve, lulishtet, ndriçimi, koshat e hedhjes së mbeturinave e të tjerë. Mbjellja e palmave të kryer në fund të vitit të kaluar ishte vazhdimësia e një investimi jo të domosdoshëm, për të cilin Durrësi nuk ka nevojë. Qytetarët thonë se kjo shëtitore po humbet dita ditës vlerat që ka trashëguar nga dekadat e kaluara. Disa prej qytetarëve shprehen në mënyrë të drejtpërdrejt kundër këtyre palmave. Të tjerë e thonë fjalën kundër në mënyrë të tërthortë dhe poetike, ndërsa ka edhe të tjerë të cilët shprehen se mbjellja e të tilla palmave është e bukur, por nuk është investimi i sigurt për vetë karakteristikat e klimës së Durrësit, ku nuk mungojnë edhe ngricat dhe era e acartë. Shëtitore bregdetare nuk është keq, po këto palmat i kam mbjell për të pa, apo për të bëhi e njerëzve. Unë këto palme nuk i kam pas në Zvicër, as në Gjermani, nuk i kam pa. Isha dhe për bërë, po për hije jo, është për bukur jesë të janë bukur. Me përthan të drejten, mua më pëlqenj, janë diçka figurante të bukura, por hije për t'i kryuar një gjelbërim të bukur, popullin, rinis, që një i ri dashurohet dhe futet në hije. A i ku mund të futet një i ri që dashurohet? Kërkun nuk mund të futet. Këto më shumë janë figurante për të lujt në një skenë dramatike, për të lujtur domethënë, për të mos jetuar njerëzit. Për njeriu, shëtitorja duhet të ketë gjelbërim, siç janë ligustrat, siç janë ato palmat me gjethe të gjëra. Këto i kanë gjethet lartë dhe mbas disa viteve, për 3 vjet, këto do të shkatërrohen. Këto palma të një kultivari rezistent dhe imun nga parazitët janë mbjellë përgjatë rrugës Pavarësia të plazhit dhe shëtitores Taulantja.